Me një gjuhë më të ashpër se kurrë dhe gati ultimative, ambasadori amerikan që ka marrë përsipër të jetë kumbari i reformës në drejtësi, Donald Lu, dhe ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin, janë drejtuar Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën në Drejtësi, me qëllim për të ndaluar ato që hapur i cilësuan lojra politike. Ka ardhur momenti vendimtar ndaj dhe dy diplomatët ishin të pakursyer ndaj përgjegjësve të vërtet të reformës në drejtësi. Nëse kjo reform dështon, ju, anëtarët e këtij komisionit, turpëroni veten përpara atyre që ju kanë zgjedhur. Dhe gjithashtu, do të turpëroni marrëdhënien tuaj me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Fatmirësisht, ne, së bashku, nuk do të lejojmë të dështojmë. Vendi po shpreson që ju ta realizoni këtë reformë me sukses. Dhe ne do t'ju ndihmojmë të bëni këtë. Ne jemi në një pikë tani kur procesi duhet të hyjë në pikën përfundimtare për të harmonizuar ndryshimet e fundit dhe për të miratuar draftin. Ka pas pengesa në këtë proces, mosmarrëveshje dhe kundërshti, por i kemi lënë pas. Kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi ka ardhmja e Shqipërisë. Kjo reformë, nëse do të implementohet mirë, do sjellë një sistem evropian të drejtësisë që nuk varet nga politika. Miratimi i reformës para verës dhe zbatimi i saj në vjesht hap mundësinë që Shqipëria të marrë komandimin për çeljen e negociatave. Ambasadori amerikan Donald Lu dha mbështetje të hapur për propozimet e bëra nga ekspertët ndërkombëtar të Obdat dhe Uralius. Dhe jam krenar të them se e mbështes atë, edhe pse nuk e kam manipuluar për mbajtjen e tij dhe as nuk më kanë dhënë ndonjë kopje përpara. Dhe di gjithashtu që askush nga ju nuk ka pasur mundësinë ta lexoj atë. E mbështes atë sepse besoj në integritetin, njohurinë, paançmërinë politike të këtyre dy ekspertëve ndërkombëtar. Ju bëj thirrje ta studioni këtë dokument, ngrini pyetje dhe diskutoni mbi atë që do të gjeni këtu për të siguruar që t'i shërbejë më mirë popullit shqiptar. Në fund të ditës, ju kërkoj të gjithëve të votoni pro reformës në drejtësi. Diplomatët të Lu dhe Vlahutin thanë se politika e ditës nuk duhet të dëmtojë aspiratën europiane të qytetarëve shqiptar, ndërsa i u imponuan komisionit duke i përcaktuar edhe agjendën. Kam parë zonjën Merkel, zonjën Mogherini, zotin Han, zotin Kerry dhe zotin Obama. Ti kërkojnë Shqipërisë ta miratojë këtë reformë. Nuk kam parë kur mbështetje të tillë nga aleatët tuaj më të afërt për asnjë temë tjetër. Dalloni lojrat politike dhe filloni ta përfundoni këtë reformë. E keni për detyrë. Ju keni përgjegjësi personale dhe politike para vendit dhe popullit tuaj. Njerëzit që ju kanë zgjedhur, ju kanë thënë një zë që duan reformën në drejtësi. Nuk do ta egzageroja kur ju them që ky është një shans për Shqipërinë. Ju lutem, mos e shpërdoroni.